Nisma vullnetare një grupi të rinjësh në qytetin e Fusharzit, të cilët me kontributin e tyre ngritën qendrën sociale në ndihmë të njerëzve në nevojë dhe moshave të treta, pas dy viteve funksionimi tashmë po inspiron edhe njerëzit e botës së biznesit. Biznesmenët pukjan që veprojnë në kryeqytetin shqiptar kanë filluar kontributin financiar në përkrahje të këtyre të rinjve, duke i mbështetur ata që të kontribuojnë sa të munden për të moshuarit e qytetit të vogël ish industrial, i lënë në arrest prej 25 vitesh. Për këtë qëllim, ata vizituan mjediset e qendrës sociale që funksionon fal kontributit dhe vullnetit të rinjve që ndërmurën këtë nisëm rreth 2 vite më parë. Tonin Alia, në emër të biznesmenve Pukjan që ushtrojnë aktivitetin e tyre në metropolin shqiptar, premtojnë mbështetje edhe në të ardhmen në mbështetje të kësaj nisme unikale në të gjithë vendin. Me kërkesën e kryetarit tuaj, me zotin Hil, erdhi një ditë në ato kiti dhe ne me mjaft dashamirësi arritëm dhe fillum kontributin. Kush ishte kontributi jonë? Mjaft modest, por që ata iniciojnë dhe i bani të gjithë andarët e biznesit Pukjan dhe cofrës Pukjani i bani aktiv, si që ashtë Zoti Magzini, me Rafaelo, Nës Mustafa, Ljodovik Hasani, Urim Bepa, Lazem Hili, Pashk Rapi, Përng Zevdeda, Lush Osmani, që nuk janë sëtu, Arjen Loja, që janë shkrytari së ufës Pukjane, dhe gjithë o bam nishtë për të një muar ju. Ne vërtet morëm inisiativin për të një muar ju. Po, edhe ju do të konceptoni se një ma ju do të aktheni në punë. Mi fjarë të jeni aktiv, duke baj shërbim vogër, duke prodhusi shpa modelet si që keni aty në ekspozitën tuaj, dhe ne do vazhdojmë të nimojmë vazhdimisht në që ose ju nimen tonë do të ashpërgjëni për të ma punë sa do të vogra. Ne jetojmë me halet, me burnin, me fisnikrin tuaj dhe gjithmonë do të na keni nim. Të moshuari që frekuentojnë këtë qendër falendëruar mbi... Të moshuarit që frekuentojnë këtë qendër falendëruan bitë e pukës që edhe pse kanë ikur prej vitesh nga vendlindja e tyre, kthehen dhe kontribuojnë sërish për ta. Të rinjët e qendrës sociale në ndihmë të njerëzve në nevojë kanë shpërndarë më pas certifikata mirënjohje për biznesmenët pukjan që u bashkangjitën nismës së tyre vullnetare. Qendra sociale në ndihmë të njerëzve në nevojë është krijuar prej 2 vitesh. Çdo ditë pranë saj organizohen aktivitete të ndryshme, ofrohet ushqim dhe vizita e këshilla mjekësore për të moshuarit. Nisma e të rinjve të diplomuar në fusha të ndryshme fillimisht u duk si diçka e përkohshme, por vullneti dhe pasioni për kauzën e tyre sa vjen po e zgjeron aktivitetin e kësaj qendre, një shembull dhe përveç shtetit.